Përshëndetje të gjithëve. Operacioni koduar Golden Bullet, që është në vijim, ka nisur më njëherë pas arrestimit të shumë kërkuarit Nureddin Dumani, i cili u arrestua gjatë operacionit policor të koduar Arratia, i zhvilluar nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës rrethi gjyqësore Elbasan. Pas veprimeve intensive hetimore të kryera nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim me SPAK, si dhe në bazë të informacioneve të marra nga burime të ndryshme, u krijuan dyshime të arsyeshme për përfshirjen e shumë personave të tjerë në veprimtari kriminale kundër personit dhe në fushën e krimit organizuar. Me njëherë pas nxjerrjes së urdhrave arresteve për 32 persona dhe urdhrave për kryerjen e kontrolleve në 28 banesa të lëshuara nga gjykata e posaçme e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, policia e shtetit organizoi operacionin policor të koduar Golden Bullet për ekzekutimin e masave të sigurisë arrest në burg. Operacioni ushtrin disa qarqe të vendit në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Lezhë. Dhe në këtë operacion përfshin Forca Speciale RNEA, FNSH, Drejtoria e Forcës Posaçme Operacionale, Drejtoria kundër krimeve ndaj personave dhe pasurisë, Drejtoria Timore, si dhe Drejtoritë Vendore të Qarqeve që përmenda më sipër. Ky operacion u drejtua nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe deri më tani janë ekzekutuar gjithsej 18 masa sigurie. Konkretisht, janë ekzekutuar masa sigurisë për shtesit Nureddin Dumani, Enrik Hoxhaj, Ardian Uzuni, Altin Doci, Skerdi Tasi, Leonard Palushi, Gentian Shara, Fatos Gosa, Erion Alibej, Florenc Shekrezi, Elvis Koçi, Ilirian Feçi, Petrit Qoli, Agron Qoli, Agron Qafa, Astan Plaku, Enver Diva dhe Besian Gjigja. Gjatë operacionit si rezultat i kontrolit banesave dhe hoteleve, janë sekuestruar 3 armë zjarri, konkretisht 2 armë Kalashnikov dhe 1 pistolet, 2 jelek antiplum, municion luftarak, vlera monetare, aparat celular, fatura bankare, automjete dhe sendet e tjera të përfituara nga veprimtaria kriminale. Operacioni Golden Bullet është tregues i bashkëpunimit të shkëlqyer midis policisë shtetit, SPAK-ut, prokurisë posaçme dhe byrosë kombëtare të hetimit, si dhe profesionalizmit të këtyre strukturave në hetimin intensiv që çojnë identifikimin dhe dokumentimin e veprimtarisë kriminale të këtyre personave dhe grupeve kriminale. Operacioni është në vijim dhe duhet garantoj qytetarët se strukturat e policisë së shtetit nuk do të ndalojnë asnjë moment operacionet deri në kapjen e gjithë personave të kërkuar që janë përfshirë në veprimtari kriminale. Shpreh vendosmërinë e policisë së shtetit për të bashkëpunuar ngushtësisht me agjencinë ligjbatuese brenda dhe jashtë vendit me qëllim lokalizimin, kapjen dhe çuarjen përpara drejtësisë të këtyre personave që mund të rrehohen jashtë vendit. Njëkohësisht mbetemi vendosur për të pastruar nga rradhë të policisë shtetit ata punojës policie që shpërdorin detyrën apo më keq akoma bëhen palë me krimin, si dhe inkurajoj agjencitë ligjbatuese që të hetojnë çdo rast përfshirjes punojës e policisë në rëndari të kundralishme. Gjerë rastin ftoj qytetarët bashkëpunojnë me policinë e shtetit që bashkërisht parandalojmë, të evidentojmë dhe të godasim paligjshmërinë, krimin përgjithësi dhe atë të organizuar në veçanti, me qëllim krijimin e një ambienti shumë më të sigurt për qytetarët dhe as pak të sigurt për shkëlqyesit e ligjit. Faleminderit.